Pjesa e parë e këtij artikulli trajtoi dëshminë e Sibel Edmonds, ish përkthyesja e FBI-s, foli për mënyrën se si rrjeti Epstein veproi në Kosovën e pasluftës. Ajo përmendi bashkëpunimin e tij me mafien shqiptare, inteligjencën izraelite dhe investitorë nga Emiratet Arabe. Por kjo ngre një pyetje: si mundi që një rrjet i tillë të qëndronte aktiv vite pa u zbuluar? Si arriti të vepronte në një rajon plot me paqeruajtës dhe diplomatë ndërkombëtar? Sipas saj, misionet paqeruajtëse në Kosovë dhe Bosnjë u infiltruan. Disa zyrtarë ndërkombëtar nuk e mbrojtën popullsinë lokale, përkundrazi, u bën pjesë e rrjetit të abuzimit. Roli i OKB-s, Lajçak dhe Rod Larsen, një nga pretendimet më të rënditse të Edmonds, ka të bëjë me rolin e Kombeve të Bashkuara. Ajo akuzon se misionet paqeruajtëse të OKB-s në Kosovë dhe Bosnjë u infiltruan nga një rrjet i Epstein. Paqeruajtësit dhe zyrtarët civil ndërkombëtar, në vend që të mbronin popullsinë lokale, u bën pjesë e rrjetit të abuzimit. OKB-ja krijoi një mjedis ku kriminalët ndiheshin të mbrojtur, shpjegon ajo. Kontraktorët dhe paqeruajtësit që abuzonin me fëmijët nuk ndiqeshin penalisht në vendet e tyre. Ata kishin imunitet dhe ky imunitet u shfrytëzua sistematikisht. Miroslav Lajçak, diplomati i komprometuar, në qendër të këtyre akuzave për mbulim institucional është diplomati slovak Miroslav Lajçak, ish përfaqësues i lartë në Bosnjë dhe Hercegovinë dhe ish presidenti i Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s. Sipas Edmonds, biografia zyrtare e Lajçak është pastruar për të fshehur detajet e aktiviteteve të tij gjatë kohës që shërbente në misionet ndërkombëtare në Ballkan. Pse dokumentet e lëshuara së fundmi nga autoritetet amerikane janë kaq sipërfaqësore, pyet Edmonds. Pse nuk përmbajnë komunikime thelbësore nga periudha 98-2003, sepse ato do të tregonin se si zyrtarë të lartë të OKB-s, përfshirë Lajçak, ishin të komprometuar ose bashkëpunëtorë në mbulimin e skandaleve të trafikimit të fëmijëve. Edmonds argumenton se karriera e shpejtë e Lajçak nga Ballkani në krye të Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s nuk ishte e rastësishme. Ai u promovua pikërisht sepse ishte i komprometuar. Në botën e inteligjencës, njerëzit e komprometuar janë më të lehtët për të kontrolluar. Ata promovohen për të siguruar që të vazhdojnë të heshtin. Dorëheqja e fundit e Lajçak nga pozita e përfaqësuesit special të BE-s për dialogun Beograd-Prishtinë, sipas Edmonds, nuk duhet parë si një akt moral, por si një lëvizje taktike për të parandaluar daljen e mëtejshme të informacioneve. Terje Rod Larsen, lidhja norvegjeze. Lajçak nuk është i vetmi diplomat i lartë i përmendur në rrëfimin e Edmonds. Ajo përfshin gjithashtu diplomatin norvegjez Terje Rod Larsen, një figurë kyçe në diplomacinë ndërkombëtare, i njohur për rolin e tij në procesin e paqes në Lindjen e Mesme dhe si presidenti i International Peace Institute në New York. Sipas analizës së Edmonds, përfshirja e Rod Larsen tregon se rrjeti i shantazhit shtrihej nga kontraktorët e terrenit në Ballkan deri te nivelet më të larta të diplomacisë në New York dhe Oslo. Ky nuk është një operacion që ndodhte vetëm në terren, shpjegon ajo. Ai kishte degëzime në qendrat më të larta të pushtetit diplomatik. Personalitetet si Terje Rod Larsen, që lëviznin lirshëm midis OKB-s, qeverive perëndimore dhe institucioneve të influencës, ishin ose të komprometuar ose bashkëpunëtor aktiv në krijimin e një kulture të pandëshkueshmërisë. Edmonds nuk ofron detaje të plota për rolin e saktë të Rod Larsen, por përfshirja e emrit të tij në këtë rrëfim hap një dimension të ri skandali, atë të diplomacisë globale të infiltruar nga një rrjet shantazhi seksual. Dean Corp dhe Catherine Bolkovac, dëshmia e pandëshkueshmërisë, për të mbështetur pretendimin e saj se OKB-ja dhe kontraktorët ndërkombëtar vepronin në një klim të pandëshkueshmërisë. Edmonds sjell në vëmendje rastin e Catherine Bolkovac. Bolkovac, një oficer e policie amerikane dhe sinjalizuese, punoi për kontraktorin ushtarak amerikan Dean Corp në Bosnjë. Ajo zbuloi se kolegët e saj nga Dean Corp dhe paqeruajtësit e OKB-s ishin drejt për drejt të përfshirë në blerjen dhe shfrytëzimin seksual të vajzave të reja dhe fëmijëve. Historia e saj u bë subjekt i filmit The Whistleblower. Doli me prova të pakundërshtueshme, thot Edmonds. Ajo fitoi gjyqin për shkarkim të padrejtë në Mbretërinë e Bashkuar. Por pyetja është, sa nga ata që ajo ekspozoi u ndoqën penalisht? Asnjë punonjës si Dean Corp nuk u dënua në Shtetet e Bashkuara. Edmonds akuzon Departamentin Amerikan të Shtetit dhe sistemin gjyqësor për krijimin e një muri mbrojtës rreth këtyre kontraktorëve. Ajo përmend përpjekjen e ish kongresmenes Cynthia McNee për të hapur hetime në Kongres, përpjekje e cila u bllokua. Ky nuk ishte thjesht korrupsion, argumenton ajo. Kjo ishte një politikë e qëllimshme për të mbrojtur një rrjet që furnizonte elitat me viktima trafikimi. Kjo politikë shtrihej nga kontraktorët e terrenit si Dean Corp deri te diplomatët e lartë si Lajçak dhe Rod Larsen, Nada Marcinkova dhe fëmijët e Ballkanit. Nëse diplomatët dhe kontraktorët janë njëra anë e medaljes, ana tjetër janë viktimat. Edmonds insiston se viktimat më të harruara të këtij rrjeti janë fëmijët e Ballkanit. Bota flet për viktimat amerikane të Epstein, thot ajo, por unë do të flas për fëmijët e moshave 7 deri në 10 vjeç, nga Shqipëria, Kosova, Bosnja, të cilët u zhdukën gjatë kaosit të pasluftës. Ata nuk kishin media që të shkruanin për ta, ata ishin të padukshëm. Ajo zbulon një skemë makabre ku trafikimi nuk bëhej vetëm përmes rrëmbimeve të dhunshme, por edhe përmes fasadeve të lishme, OJQ-ve bamirëse dhe agjencive të rreme të adoptimit. Disa organizata të regjistruara si Bamirësi Katolike ose Agjenci për Adoptimin e Fëmijëve të Luftës, në realitet shërbenin si kanale furnizimi për rrjetet e pedofilisë në Perëndim dhe Lindjen e Mesme.
mesme, pretendon ajo. Një figurë kyçe në këtë pikë është Nadia Marchenko, e njohur edhe si Nada Marchenkova, një ish viktimë dhe më pas rekrutuese për Epstein. Me origjinë nga Evropa lindore, Marchenko përshkruhet nga Edmonds si aktiviste e gjallë e rrjetit. Ajo e di saktësisht se nga vinin viktimat, si trafikoheshin dhe kush i merrte ato, por ajo mbrohet nga sistemi i drejtësisë amerikane, FBI dhe Departamenti i Drejtësisë, pikërisht për të parandaluar daljen e kësaj të vërtete, pretendon Edmonds. Ajo përfundon me një akuzë të rëndë. FBI dhe Departamenti i Drejtësisë po mbajnë sekrete emrat e viktimave ballkanike, sepse zbulimi i tyre do të provonte shkallën ndërkombëtare dhe institucionale të krimit, do të tregonte se ky nuk ishte një pedofil i çmendur, por një operacion i organizuar shtetëror dhe ndërkombëtar. Lidhja me të tashmen, Sazani, Kushner dhe paratë pista. Edmonds nuk e ndalon analizën e saj në të shkuarën. Whistleblower-ja lidh këtë histori të errët me zhvillimet aktuale gjeopolitike në rajon. Ajo përmend në mënyrë specifike projektin e Jared Kushner, dhëndrit të ish presidentit Trump për ishullin e Sazanit në Shqipëri. Sipas saj, ky investim nuk është thjesht turistik, por përfaqëson një konvergjencë interesash midis të njëjtëve aktorë që kishin interesa në rajon që nga vitet 90. Investitorët pas Kushner, nga Izraeli, Emiratet e Bashkuara Arabe dhe Arabia Saudite, janë të njëjtët aktorë që bashkëpunonin me rrjetin e trafikut të viteve 90, thot ajo. Sot ata po vijnë për të pastruar paratë e tyre përmes projekteve të lishme nën petkun e zhvillimit ekonomik. Ajo shkon më tej duke pretenduar se portet shqiptare, veçanërisht porti i Durrësit, janë kthyer në nyje kyçe për transportin e kokainës kolumbiane dhe ekuadoriane drejt Evropës. Ajo përmend porte specifike në Ekuador dhe Brazil si pika nisjeje të këtij trafiku, infrastruktura që dikur përdorej për logjistikë ushtarake apo humanitare. Tani është korruptuar nga krimi organizuar ndërkombëtar dhe këto investimet e reja, si ai Kushner në Sazan, po japin atij një fasadë legitimiteti, përfundon ajo.